Me reformën e pensione pritet të ketë një pension social I cili mund të përfitohet në moshën 70 vjeç. Por nëse ky është një lajm I mirë për ata që nuk kanë derdhur asnjë kontribut, pensioni social pritet të na vër përpara disa realiteteve as pak të këndshme. Kusht për marrjen e tij është rezidenca në 5 vitet e fundit në Shqipëri dhe sipas ekspertëve të sigurimeve, kjo dëmton pikërisht emigrantët, grupin më të interesuar për të fituar këtë pension. Nga ana tjetër, specialistë të fushës së sigurimeve vlerësojnë se pensioni social mund të sjellë një shtrembërim të tregut të sigurimeve në fshat. Ndërsa për fshatin në skemën e re të pensioneve kontributet parashikohet të rriten nga 34.000 lekë në 70.000 lekë në vit, fermerët frenohen të rrisin kontributet, ndërsa mund të zgjedhin të marrin një pension social. E ndërsa gati gjysma e popullsisë mund të pretendojë një pension të tillë, buxheti për të do të jetë më së ulët. Në rastin më të mirë në draftin e reformës, zëri I këtij pensioni parashikohet të arrijë në 0.15% të prodhimit të brendshëm bruto. Dhe për vlerën minimale prej rreth 6600 lekë në muaj, sindikatat e pavarura nuk e quajnë as pension. Pensioni social sipas tyre mund të trajtohet si ndihmë ekonomike me një zë të veçantë në buxhetin e shtetit, ndërsa propozojnë se pension bazë të jetë pensioni minimal aktual. Kemi dhënë 9 vërtet tona që janë thelbësore për miratimin e këtij ligji nga qeveria shqiptare dhe nga parlamenti shqiptar. Nëse ky projekt ligj I skemës së ndryshimit të pensioneve në Shqipëri, skemës së re të paraqitur nga qeveria shqiptare, do të miratohet pa marrë në konsiderat vërtetet e bëra nga Bashkimi I Sindikatëve Pamvarë Shqiptare, mendoj se është një ligj I cili dëmton interesat sociale dhe ekonomike të punonjësve të Shqipërisë dhe se BSBSH-ja padyshim do të marrë qëndrimin e saj në lidhje me këtë problem. Ndërkohë Bashkimi I Sindikatave vlerëson faktin se minatorët do trajtohen me status të veçantë, të cilët mund të dalin në pension në moshën 55 vjeç, me një periudhë kontributi prej 30 vitesh, nga cila 12 vjet e 6 muaj të kenë punuar në tokë. Këtu përfshihen edhe minatorët që kanë dalë me trajtim të veçantë në vitin 2000.